Ka më shumë se 4 muaj që çdo të shtunë e kalojnë në organizatën The Ideas Partnership. Këta shkurtabiq, pas kthimin nga puna, mbetën të vetë. Në mënyrë vullnetare, këta dy të rinj punojnë me fëmijët ashkalin. Sot kemi ardhur në organizatën The Ideas Partnership, e cila është organizatë e cila punon me fëmijët ashkalin. Kjo organizatë zhvillon aktivitete të ndryshme, ku aktiviteti i sotëm përfshin leximin me fëmijët e qerdheve, sot kemi me lexu për bardhën. Fëmijët kanë shumë interesim edhe shumë ju pëlqen kur lexojnë bashkë me personat e tjerë. Gjithashtu, kjo organizatë zhvillon edhe aktivitete nga më të ndryshmet, ku personalisht jom pjesë aktiviteteve të shtunës, ku përfshihet mësimi shtesë me fëmijët e klasëve të 5-ta edhe 6-ta. Apo ju pëlqen për bardha? Fëmijët me cilët unë punoj janë në shkollë, janë fëmijët klasëve të 6-ta, edhe zhvillojmë aktivitetet ndryshme, mirë po përpos aty në tri lëndëve kryesore, zhvillojmë edhe temat lira, zhvillojmë debatet ndryshme me fëmijë, cilët janë shumë prej cilëve mahnitëm edhe vetë se sa janë zotë edhe sa mirë i qasën në një temë cilën e caktojmë së bashku. Mirë dita! Si jeni? Çka po bëni? Puna që bëjnë këto lidhet krejtësisht me profesionin që kanë zgjedhur ta studiojnë, punën sociale. Ajo ai nante libra. Pra kë është numri 1. Arsyeja pse kam zgjedhur këtë drejtim është që mua ka plotësuar si person dhe në fillim un kam studiu diçka tjetër, por kam qenë gjithmonë mes punës sociale dhe teknologjisë ushqimore. Në fillim e kam zgjedhur teknologjinë ushqimore dhe pas 2 viteve më ka dashur me ndrru me ardhmë në punë sociale. Edhe kam vërejtë që është sani që du me bëmë mas shumë të njëtë dhe më pëlqenë, dhe me thonë me qenë tanë kohën në kontakt me njerëz dhe me ndimu, edhe mendoj që përmes këti drejtime kam arritë qatë qëllim që mi bo edhe ma mirë vetës edhe dikuj tjetër. Është drejtim ku unë e gjej vetën shumë edhe mu i me dhonë kontributin tem edhe më pëlqen më shumë se puna sociale promovon barazi, promovon fuqizimin e njerëzve. A ju ka pëlqen për varda? Departamenti i punës sociale është një drejtim që konsiderohet i ri në vendin tonë për një profesion që po e zgjedhin shumë të rinj. Programi studime është i ri, ka filluar vitin 2012, mirë po praktika e punës sociale në Kosovë ka histori. Sot është një praktikë e cila u zhvillu dikon prej luftës së dytë botërore, mirë po që Kosova asnjëherë nuk ka pas program studimeve në punën sociale. Punëtorët e parë social në Kosovë kanë studiu në qendra si Beograd, Zagrebi, Ljubljana. Këto vit regjistrojmë 50 studentë në program të studimeve. Programi ka filluar më bërë shumë i atraktiv për të rritë edhe të reja në Kosovë. Puna sociale është ndërlidhur me politikën sociale, është ndërlidhur në kushtin e institucionit e mirëqenjes sociale. Po ashtu puna sociale adreson nevojat e personave që kanë më shumë të nevojë për mbështetje brenda shoqërisë, kjo në kategoritë që jetojnë prej skemave sociale, edhe të mbrojtjes sociale, grupet e marginalizume të cilat gjykohen ose përjashtohen në bazë të karakteristikave të ndryshme të identitetit që kanë bëjnë me gjinin, me seksualitetin, me temi përkatësime etnike, me përkatësime vendbanimit, se për neve pashtu është e rëndësishme me panë qëfar mënyre burimet cilat egzistojnë brenda një shteti shpërndohen në mënyrë të drejt edhe mënyrë barabart të ekstresat të ndryshme. Paramendoni refugjat, paramendoni jetën e refugjatve, pa ndihmën e punëtorëve social. Paramendoni jetën e grave cilat kanë përjetuar dhunë në familje, pa ndihmën e profesionit edhe profesionistëve në punën sociale. Kjo fushë studimit ka në fokus grupet e marginalizuara të shoqërisë dhe promovimin e ndryshimeve sociale në komunitet. Me qenë punëtor social është me shiku drejtësinë shoqërore. Është me pa pse dikush është i përjashtuar, mbi cilën bazë përjashtohet. Edhe çfarë mënyre do të thotë burime të cilat janë shoqërore, duhet me arritë edhe ata njerëz që kanë më shumë të nevojë. Prandaj me qenë punëtor social është më marrë në mënyrë të drejtë për drejtë me drejtësinë shoqërore.
shumë të lumtur që vitin e kaluar kemi dërguar 6 studentë në Gjermani, cilët e kanë përfunduar një semestër të plotë në punën sociale në Gjermani. Edhe javën e ardhshme apo pas 10 ditëve niset edhe një grup tjetër. Konsiderohet profesion human dhe shumë i nevojshëm në të gjitha shoqëritë. Kosova ka bugjetin më të vogël në shërbime sociale, nëse e krahasoj me Maqedoninë, me Serbinë, me Shqipërinë dhe Malin e Zi. E po ashtu të njëjtën kohë problemet sociale janë rritur.